nderuar Zotit Ternova, të nderuar media, sot jam jashtëzakonisht i nderuar që arritëm ta finalizojmë, ta nënshkruajmë një memorandum bashkëpunimi me udhëhecin e Bashkisë Islame, kryetarin e Bashkisë Islame, Zotin Ternova. Pra, në kuadër të angazhimit tim të fuqizimit të shërbimit korrektues të Kosovës, pa dyshim që jemi të angazhuar edhe në mbrojtjen dhe ruajtjen e të drejtave të burgosurve që vojnë dënimin në qendrat e korrektuese të Republikës së Kosovës. Pra, njepi në edhe me bashkësi tjera qoftë të komunitetit katolik apo ortodoks, jam i gatshëm dhe kam gatishmërinë që thash të përmbushim edhe korrektuese të Kosovës. Kishim edhe një pyetje për Bogën apo ishte një? Agjendën time është edhe deradikalizimi dhe reintegrimi i personave me bindje radikale. Pa dyshim që në këtë proces askush më shumë se sa Bashkësia Islame e Kosovës nuk mund të ndihmoj dhe nuk mund të jap kontribut së bashku me shërbimin korrektues të Kosovës. Pra, si ministri i drejtësisë, jam i përkushtuar që të ofrojmë hapësira adekuate për kryerjen e ceremonive fetare, kur kjo nuk e rrezikon institucionin, pra në kuadër të qendrave korrektuese, ofrimin e sigurisë për zyrtarët fetar gjatë vizitave të tyre në institucionet korrektuese, të veproj në bazë të kërkesave të të burgosurve për të vizituar nga zyrtarët fetar, por edhe të vetë iniciativa të dy apaleve me qëllim të risocializimit dhe reintegrimit të të burgosurve. Pra, kjo është një moment të jetë rëndësishëm, që presim një bashkëpunim të ngushtë nga Bashkësia Islame e Kosovës. Që askush në Republikën e Kosovës nuk mund të shpëtojë ligjit në momentin kur bie ndeshme të, as ata nuk i kanë shpëtuar, mund të kthehen edhe të tjerë një pjesë të tyre që ende janë nëpër ato zona, dhe të gjithë i pret pa dyshim që një fat i njëjtë, mirë po ne jemi të përkushtuar që të respektojmë të drejtat e tyre, ne jemi të përkushtuar që Bashkësia Islame e Kosovës së bashku me Ministrinë e Drejtësisë shërbimin e korrektues të Kosovës të respektoj dignitetin e tyre dhe të ofroj shërbimet të cilat jemi të obliguar që t'i ofrojmë. Kura në fakt që ka qarkullu edhe në përqendat korrektuese të Kosovës. Jo ka qenë shqetësim shumë i madh, kemi hasë në literaturat e cilat kanë qenë pa autor, pa emrat autorëve që kanë ngritë shqetësimin edhe nga Bashkësia Islame e Kosovës. Në Islame gjithërë, pra kemi arritë që vërtet të konkretizojmë edhe rezultatet kapshme që kanë të bëjnë edhe me disa nëmër konsiderushme qytetarëve tanë që vetë janë për burgjet Kosovës që vojnë dënimin për veprat të tyre. Mirë për dhe një për deradikalizim të atyre të cilët pra ishin të radikalizuar dhe të cilët me veprat e tyre binin ndesh me ligjet e Kosovës. Dhe të feja jonë islami nuk ka gjithë të bëj me ekstremizme, as me radikalizme, as me terrorizme, ka individ të cilët e kesh përdorin fen për interesat të tyre qofshin personale, grupore, klanore apo materiale. Mirë po Bashkësia Islame e Kosovës ka qenë zëri arsyes gjithëherë, ku ka ngritë zërin e saj dhe ka bërë me dje popullatën se vërtet Islami është larg të gjithë këtyre dukurive negative të cilat shkojnë në dëm të individit, familjes dhe shoqërisë. Nuk ka shumë imam, ju e përdoret këtë thotë, ka shumë imam të akuzuar. Nuk ka shumë imam të akuzuar. Kanë qenë krejtësisht të akuzuar 5 imam krejt Republikën e Kosovës, dhe të pestit janë liru të pafajsh. Është vetëm një imam që vonë dënimin, pe i themi imam, dhe saj nuk ka qenë imam i Bashkisë Islame, i vendosur nga Bashkia Islame, ka qenë i angazhuar në një prej xhamive xhilan. Po, dërsa numri atyre të cilët ne kemi propozu, janë 20 për imamve, dhe besoj qenë imam që ne më nga kamar mendje se kanë spari për gaditin e tyre, dhe kanë kaluar, kanë dhani kontribut të madhë në Bashkinë Islame të Kosovës, janë propozuar nga vetë Bashkia Islame e Kosovës, kanë ardhë emrat edhe këtu dhe sigurisht do të kalojnë një verifikim dhe pastaj do të ndajë ditë e gjerbë që ata fillojnë punën e tyre.